Përshëndetje të ndruar shikues, ora 17 dhe sigurisht është koha që të takohemi së bashku si çdo ditë tjetër pune, ditë e hënë, do ta nisim së bashku edhe një javë tjetër, duke shpresuar që keni pasur një fundjavë të bukur të këndshme, keni kaluar kohë kualitative me më të dashurit tuaj dhe tani sigurisht tani është koha që të takohemi së bashku dhe ta nisim edhe një javë tjetër gjithmonë me të ftuar interesant, me tema interesante të cilat ne i trajtojmë çdo ditë. Po ashtu e dini që në pjesën e 43 gjithmonë kemi të rezervuara edhe kronika interesante të cilat i përgatisim rregullisht. Ndërkaq sot në këtë pjesë të parë, kemi vendosur që të flasim për muzikën klasike. Kam dhënë dhe kënaqësin që ta kem në studio pas një kohe të gjatë, Nita Grupi, pianistja e njohur tashmë, ajo e cila është nga ato musafiret apo musafiret që nuk dëshiron të prononcohet, vetëm në rast se ka gjëra të mëdha për të ndarë me gjithë shikuesit. Prandaj sot kemi vërtet një arsye shumë të rëndësishme dhe të bukur për të ndarë me gjithë ju, sepse do të flasim për detajet e fundit të koncertit të saj recital që do të mbahet ditën e mërkurë. Pra i vjen data 16 dhe unë insistova që ta kem Nitën para koncertit në studio që të flasim sepse e di sa punon fort ajo për gjëra të tilla të mëdha dhe ne do t'i flasim sot detajet e fundit. Përshëndetje Nita, mirë se vjen pastaj kënaqësi të kemi gjithmonë në studion ton për të ndarë gjëra të bukura në të cilat ti punon vazhdimisht. Faleminderit Flora për ftesën, faleminderit gjithmonë për përkrahjen tënde, të përgëzoj për emisionin. Do të thon keni një energji shumë pozitive dhe faleminderit që shumë faleminderit për këtë fjalë të bukura, vërtet i vlerësoj shumë. Do të fillojmë pikërisht nga koncerti, të cilin e ke paralajmëruar qysh më herët, mirë po mendoj se tani ishte koha dhe do ta nisim nga ajo puna sepse e dim se gjithçka që e shohim aty është një punë shumë afaxhate, lodhje, djers, e shumë çka. Sa kohë ka që të ka marrë përgatitja e gjithë këtij koncerti Nita, duke ditur se ke qenë angazhuar edhe me punë tjera për të cilat do të flasim pastaj, por më qenë se fokusin e kemi pikërisht te koncerti. Koncerti do ta nisim me koncertin. Po, do të thotë për të bërë një koncert recital, të gjitha veprat që do t'i ekzekutoj të mërkurën janë vepra të reja, janë vepra të freskta, të cilat në të njëjtën kohë kam regjistruar, domethënë masterin edhe do ta mbroj atë natë, do ta mbroj edhe provimin e masterit. Do thotë do të jetë një koncert shumë i rëndësishëm për ty. Po. Shumë mirë. Në këtë koncert do të thënë kam përzgjedhur kompozitor që nga fillimi i romantizmit deri në impresionizëm, siç është Franz Schubert dhe katër impromptu, pastaj vjen Rachmaninov, kompozitor rus, dhe kryhet me Skriabin, kompozitor, domethënë i impresionizmit, sonata numër 2. Ndërsa nga Rachmaninovi kam përzgjedhur disa prelude nga opusi i tij, opus 23. Domethënë këtë kohën e pandemisë, kohën e izolimeve nëpër shtëpia, unë kam shfrytzuar që të ushtroj maksimalisht. Në të njëjtën kohë edhe regjistrova masterin, që për fat keq ishte online. Dhe u fokusova maksimalisht, do më thënë, me orë online, me shtu, do më thënë, me reflektime pak më. Sigurisht. Me qenë se i përmende veprat të cilat the dhe ti që janë veprat të freskëta. Sa është e vështirë për një artist, për një pianiste konkretisht që të përgjedhësh në një koncert vetëm disa vepra, duke marë parasysh që e dim se jeni shumë perfekcionist dhe gjithmonë jeni shumë detajist në përgjedhën e këtyre veprave. Sa ka qenë e vështirë për ty që ti përgjedhësh pikërisht këto vepra dhe këto artist? Po. Ke pasur ndihmë, duke pas parasysh që ke sigurisht prindrit, të cilët besoj janë kujdesur shumë edhe në këtë pjesë. Po, pas diplomimit, unë kisha një pauzë, do me thënë, bëra një pauzë, nuk doja të vazhdoja ciklin tjetër, masterin, sepse isha në dyshim ku ta vazhdoj. Mirë, po pasi që u bë situata, si që u bë, edhe mendova që është më arsyshme që të mos të rikot në këtë periudhë dhe ndërsa veprat, për përzgjedhjen e veprave, nuk e di, ajo vjen natyrshëm, sepse unë gjithmonë jam e rrethuar nga muzika klasike dhe gjithmonë dëgjoj edhe disi këto vepra ka mendoj që më flenë më së miri, pasi që edhe programi ishte i lirë për master, për recital, një orësh, edhe kështu në bashkëpunim edhe me profesoreshën time Maria Gjoshevska, të cilin e përshëndes shumë, është mentorja ime, edhe në, do me thënë, kur kam diplomuar, po tash edhe masterin e kam regjistruar të ajo, jemi dakorduar që ti, do me thënë, ti marim edhe të fokusohemi, ti punojmë këto kompozitor. Shumë mirë.
Koncerti mbahet ditën e mërkurë në orën 20 në Filharmoninë Nacionale në Shkup. Si do jetë kjo çështja pandemisë, sa të ftuar do të ketë, ka qenë numri shumë i izoluar, sa do të jetë numri, si shkon kjo çështja ftesave, duhet bileta apo si është organizuar gjitha pjesa tjetër? Po, un insistova që biletat mos të paguhen. Pasi që koncerti është i përkrahur nga Ministria e Kulturës, do të thënë si vjet duhet i falenderoj Ministrisë Kulturës të Republikës së Maqedonisë. Së veriut që ka përkrahur koncertin tim për, për si vjet, edhe do më thënë vendet, sala është mban 500 vetë. Edhim që është një salë shumë e madhe, por që sa do gëzohet. Kjo mbahet të sala kamertale, po, nuk është të sala ku mbahen orkestra. Sala kamertale. Po, të sala kamertale, edhe ajo është salë shumë kvalitative. Deri në 100 vetë, sala zen. Dhe me thënë, hyrja është falas, edhe shpresoj që, dhe me thënë, është një natë komplet vetëm me muzikë për piano, filan me Rachmaninov, preludiumet, pastaj është një, është pjesa më intime, më me Schubert, edhe kryet me sonatën e Skriabin. Shumë mirë. Punita, cilat janë pritshmëritë e tua, me qenë se potencove që do të mbrosh edhe veprën e magistraturës, që i bie të jetë një koncert, shumë emocional për ty njëkohësisht, sepse do shënosh edhe një sukses, një etapë të re në jetën tënde. Cilat janë pritshmëritë e tua, mendon se do të ketë njerëz të cilët do vinë të të mbështesin, me qenë se janë dy raste në një, realisht? Po, a ishte edhe qëllimi im, sepse ne fundi-fundit e kryem gjithë këtë shkollim për të dalur, për të dalur në publik edhe për ta shfaqur, jo për ta mbrojtur për mure, sepse e kemi atë si profesioni që gjithmonë rindërtohemi edhe duhet patjetër që ta nxjerrim edhe praktikën tonë edhe të gjithat studimin para publikut. Kështu që mendoj që deri tani kam pasur shumë përkrahje, edhe mendoj që gjithçka do të jetë mirë, përgatitjet janë deri në moment të fundit, salën do të aprovoj nesër, pianon, edhe pse kam pasur rast të ekzekutoj në atë salë, me rastin e jubileut të babit, kërë ka pasur në vitin 2019, në dhjetor, bashkë para se të filloj pandemia, kishim fatë që nuk... Ishte dhe intervista jo në fundit, realisht, para se të fillon të pandemia, ishte para ndrimit të më të motëve. Po, edhe atëre, dhe më thënë, kisha rastin të interpretoj, kam interpretuar edhe solo, kështu që para fërsisht e dise, që si është sala edhe qka kërkon ajo piano edhe ajo sol. Se di, tashti... Ta shohim deri të mërkurë. Me qenë se do e ndjekim si ngjarje, do ta shohim. Besoj aty do kesh rastin që t'i japësh ndoshta edhe pak më tepër prononcim. E potencove Anita kësaj radhe, the jam mbështetur nga Ministria e Kulturës. Konsideron se mbështeten mjaftueshëm artistët e muzikës klasike, personalisht ti je mbështetur në rrugtimin tënd, realizimin e koncerteve, veprave tua, sepse sigurisht për realizimin e tyre duhet edhe mbështetje. Deri, dhe me thënë, kjo është hira e pare imja, që kam konkuruar si artiste e lirë edhe jam bështetur nga Ministria e Kulturës. Mendoj që Ministria e Kulturës mbështet artistët e rinjë edhe shpresoj që të ketë vetëm kualitete, jemi, dhe me thënë, tash jemi bërë disa artistë që jemi aktiv edhe besoj që vetëm kualitet do të ketë. Kështu që shpresoj që kjo është edhe një vull koncerti, do më thënë iftoj publikisht edhe komisionin që ka qenë atje edhe, do më thënë, ministration, edhe të gjithë njerëzit kompetent në Ministrinë e Kulturës që të vinë, sepse me të vërtet është një koncert serios edhe, do më thënë... Sigurisht. Do të flasim pak edhe për një koncert tjetër që ishte realisht kanë pasur rastin që të prezentohen nxënësit e Nitës, duke nisur nga grupmoshat më të vogla deri tek ato më të rriturit. E kemi folur edhe në intervistën e kaluar që Nita është një mësimdhënëse shumë e përkushtuar për nxënësit, gjithë ata të cilët kanë fatin që të jenë nxënësit e Nitës, e din këtë gjë. Do të flasim për këtë koncert sepse unë realisht arrita vetëm të shoh disa fotografi. Do të flasim pak më detajisht. Çfarë koncerti ishte? Çfarë u prezantua aty? Për gjatë pandemis, unë kam bajtër gjithashtu edhe mësime në shkollën e muzikës Ilja Nikolovski Luj,
ku në të cilën aty jam profesoreshe pianos, me nxënësit e mi, edhe me datën 1 qershor, ditën ndërkombëtare të fëmijëve, të gjithë fëmijët, së bashku edhe me disa nxënës të mamit tim, profesoreshës Ariana, bënëm një koncert të përbashkët në qendrën informative kulturore, ku të gjithë fëmijët u paraqiten me veprat e tyre, të cilat i kemi punuar online, me shumë kombinime të ndryshme. Sa ka qenë e vështirë kjo që të bësh kombinime të tilla pak online? Shumë, sigurisht po flasim për fëmijë mbi gjitha. Po, ka qenë shumë e vështirë. Mandej në kohën e fundit, nga muaj prill, fillova edhe në shkollë të shkoj, të bëj disa kombinime të më vinë në shtëpi, por gjithmonë me maska, me dezinfektues, me të gjitha rregullat. Edhe kështu ka qenë me të vërtet ka qenë një sfidë shumë e madhe, sidomos për fëmijë, sepse shumica i kam fillestar, edhe nuk na ka ra shumë të punojmë, edhe aty e pash se sa mirë kishin marrë atë bazën, që du me thënë, pasi që online në shkonte të mësimi, edhe kishte përparim të fëmijët, ju falenderoj edhe prindve, të cilët gjithmonë, du me thënë, kanë qenë afër tyre, sepse ata janë shumë të vegjël, sepse në profesionin tonë është shumë e rëndësi të kesh rutinë, edhe du me thënë të kesh një orar të caktuar, dhe duhet pa tjetër orë të tëra për të pasur sukses. Kështu që ata edhe pse janë të vegjël, mendoj që kaluan shumë mirë. Po, në emisionin e kaluar ke dhënë një mesazh shumë të bukur për atë se si ndikon realisht pianoja në rritjen dhe zhvillimin e një fëmije. Dua ta themi edhe njëherë këtë mesazh shumë të bukur, ta ndajmë për gjithë ata prindër që ndoshta ende nuk e kanë marrë guximin apo thjesht janë në dilemë nëse duhet ta regjistrojnë në piano apo diku tjetër. Mendoj se është momenti i duhur që ta ndajmë me gjithë shikuesit një fakt të tillë. Po, domethënë, ju kisha apeluar të gjithë prindërve që fëmijët e tyre t'i çojnë në shkollë të muzikës, jo që të bëhen muzicient ose instrumentist, por vetëm që të marrin një kulturë, sepse ajo jo vetëm se ju ndihmon në formimin e karakterit sa më të mirë, ju krijon një rutinë të punës, i bën më të përgjegjshëm, por edhe ndikon në mënyrën e të menduarit, ndikon edhe në formimin e trurit të tyre, sepse diri në moshën 5-6 vjeqare formot edhe karakteri i fëmijës, a i bazik, dhe me të najtë. Sigurisht. Po, edhe mendoj që ndihmon në të dy hemisferat e trurit, në të njëjtën kohë punojnë, sepse kemi... Gjithë është e rallë në fakt në instrumentet tjera, kjo është një rast pak më specifik, apo? Po, edhe për piano, edhe për violin, edhe për flaut, për çdo gjë, sepse janë shumë shqisat të cilat aktivizohen njëkosisht. E sidomos, kur dalin në skenë, aty veçse, dhe me thënë, fillojnë edhe thejnë disa barierat të tjera, edhe i kanë disa, dhe me thënë, përvoja të cilat fëmijët tjerë asë nuk mund t'i imaginojnë. Përse që për jetën në vijë... Një përfaktisht shumë e madhe realisht kjo. Për jetën në vijë, mendoj që do t'ju ndihmon të shumë. Shumë mirë. E tani, Nita, me qeset kemi kështu për erë të parë vetëm, e ke fokusin vetëm ti, erën e kaluar ishit komplet familja, so dua të ndalemi pak të flasim për eksperiencat e tua jashtë vendit, e di që ke marë pjesë në shumë vendet ndryshme, po ashtu nga bisedat që kemi për edhe me Lekën, a ka treguar që ke pasur ëndër që magistraturën të bësh diku jashtë vendit, apo kur nuk u realizua. Flasim fillimisht për pjesëmarjet e tua, koncertet, paraqitjet e tua jashtë vendit, dhe pastaj të bëjmë një krahasim se ku jemi ne, Maqedonia, në aspektin e muzikës klasike. Po, du me thënë kam pas fatin edhe dëshirën e madhe që të marë eksperiencë edhe nga profesorët të tjerë, edhe nga shkollat të tjera, shkolla ruse, franceze, gjermane, austriake, hungareze, edhe kam mbajtur koncerte, seminare të ndryshme, si vjetë, prapë dhe të jem aktive, por si vjetë si muzicijente, në muzikë kamertale, masterclass për muzikë kamertale në Austri, në Zefeld, është festivali cili organizohet nga violinisti Rudenz Turku, në Zefeld, do të thonë në Alpet e Austrisë, do të shkojmë bashkë me vllaun atje, bashkë me Lekën, Leka do të mbanor violin me profesorin Rudenz, i cili jeton atje në Austri, edhe ndërsa unë do të mbaj masterclass për muzikë kamertale, muzikë dhome, është muzikë e cila bëhet prej dy ose më shumë instrumenteve. Janë muzicien të tërë, është pianoja si për cilje, edhe janë instrumente tjerë të cilët
do të muzikojmë bashk. Mandej, duhet të përmend edhe festivalin Muza, i cili është në përgatitje sipër, që planifikojmë, do më thënë tash tani jemi në kontakt edhe me artistët nga jashtë. E di që ka qenë një festival që ka sjellë realisht emra që vinë për herë të parë në Maqedoni, të kalibrit të tillë. Sigurisht. Kemi artist nga Franca. Do të thotë edhe këtë vit do vazhdoj tradicionalisht festivali. Po. Edhe si vjet do të mbahet, bile si vjet do të bëjmë edhe disa si puntori për të ri, ku do të angazhojmë edhe nxënës të shkollës muzikës, studentë ndryshëm, do të thonë do të ketë edhe seminare nga vetë artistët, edhe planifikojmë që ta bëjmë nga muaji shtator. Shumë mirë. Pas gjithë këtyre eksperiencave, përmend vende shumë të zhvilluara realisht edhe në aspektin e muzikës klasike. Sa herë që ktheni në Maqedoni, cila është ndjenja e parë dhe ku mendon se jemi ne realisht në vlerësimin dhe gjithçka tjetër në pikpamjen e muzikës klasike, atë që ju sigurisht e punoni. Ku jemi ne, Maqedonia? Mendoj që neve nuk na mungon asgjë, vetëm se na mungon përkrahje më shumë. Edhe koncerte më shumë, domethënë punë më shumë nga ana e njerëzve që miren me këtë. Na mungojnë, si di, salla më shumë. Ajo, domethënë përkrahja më shumë. Nuk është se mungon talenti, nuk është se mungon njerëzit të cilët e duan muzikën klasike. Përkrahja, nuk duhet artisteve t'jau t'ingulfasin me sendet të më thonë, bazike, neve duhet të na, neve, mua, të gjithve që meren me art performues, duhet që ti përkrajnë sa më shumë, sepse me të vërtet të gjithë punojnë edhe të gjithë mbyllen në përdhoma edhe përkushtojnë maksimalisht. Edhe kështu që mendoj që edhe të ne do të vetë se më ka nisur. Jemi në rrugë të mbarë, si duket. Viteve të fundit kemi ecur pak sa në këtë aspekt. Vetëm desha edhe diçka të shtoj, se pas koncertit në Shkup, mbas nesër, të mërkurë, në ora 8, në Filharmoninë, në Sallën Kamertale, gjithashtu jam eftuar edhe në Chopin Piano Fest, në Prishtinë, me datë 25. Është festival ndërkombëtar, cili organizohet nga profesoresha pianistja Leila Pula, nga Prishtina, edhe profesoresha Besa Luzha. Dhe me qëfar do të prezentohet Nita atje, cila është vepra të cilën e ke përgjitur, me qenë se do tjetë dhe garë, besoj ka qenë kjo parë. Jo, nuk është garë. Nuk është garë, është festival ndërkombëtar. Po, festival ndërkombëtar. Thjesht pjesëmarrje, ku prezentohen artistët. Po, është festival shumë neç. Unë jam në natën e solistëve të rinë, do të marë pjesë edhe me dy kolegë të tjerë, pianist nga Kosova. Më pas do të kemë gjithashtu koncert edhe në verën e Shkupit, ku profesoresha ime e më pashme Danica Stojanova ka organizuar, më thënë, më ka thirë edhe mu si nxënëse të sajën të më pashmen, pasi që me të kam arritur shumë suksese, jashtë në vend dhe jashtë vendit, do t'jemi tre studentë të saj, të cilët do t'i bëjmë koncert atë natë, në festivalin verën e Shkupit. Shumë mirë, duke që do jetë një vetë shumë i ngjeshur për ty, Nita. Po, si do mos kjo verë, atë është. Ajo pas ka ndiku mi jafë shumë që të punosh dhe këtë vit të jetë viti ytë, me qenë se kja shumë projekte, duke njësur nga koncerti, koncerti para prak, pjesmari në festivali, e kështu me ratë. Duhe shumë shkur të ndalim e pak edhe në studimet në ciklin e magistraturës, e the që ka qenë, jeni detyruar realisht që të jetë online, ka qenë speed për ty, duhe kështë menduar të ishte shumë më mirë, po të kishte qenë realisht me prezencë fizike, të mund të vizitojë ndo një vend, ku sigurisht do mund të merje eksperiencë nga afer. Si ka qenë gjithë kjo periudhë online? Sepse për ju muzicientët besoj se është realisht e vështirë. Për sportistët dhe muzicientët është e vështirë kjo verzion online. Po. Se di, për mua nuk ka qenë edhe aqë e vështirë. Biles ka qenë më mirë, sepse kam punuar më shumë vetëm edhe i kam marrë disa këshilla nga mentorja ime, nga profesoresha ime. Besoj që, nuk e di, për mua ka qenë një eksperiencë shumë e mirë, sepse nuk e di, më lirëshë, më është dukur, më ashtu orët, më, ndërsa, për vizitën në përvendet të tjera, natyrisht që... E kene plan të avësht në dështë të një specializim, apo nuk e di si shkojnë etapat në... Po. Në muzikë. Kismet, po. Të më thëndë letë kalën gjithë kjo, edhe pse jo.
Shumë. Të vazhdojmë atë tutje. Okay, do këthejmë edhe njerë pak fokusin të vendosim të koncerte, me qenë së është gjëja më e freskë dhe gjëja kryesore për të cilën po flasim. Do jetë vetëm Nita në fokus, do kesh tëftuar të cilët do ekzekutojnë, apo thjesht do të shofim vetëm Nita në piano, duke ekzekutuar pjesët të cilët i përmende. Qfar do, mund të presim, do shtatë të zbulojmë diçka për gjitha ta të cilët po nashojnë? Është koncert vetëm i imi, do të mund të ndëgjoni i imi me bashkëpunim me kompozitorët dhe pianon edhe stallën. Shpresoj që tjetë që të shka në regull, dhe me thënë, është ndryshimi atmosferave, edhe, dhe me thënë, në fokus të thmonë janë kompozitorët edhe vepra. Unë jam vetëm ekzekutues, janë. Pra të e janë dhe të shëqëruni me Shubertin, Rachmaninovin edhe Skriabin. Shumë mirë, të kalojmë ku kualitative, ndoshta në një mbrëmje të qetë, duke ndëgjuar kështu muzikë bukur, në piano do ta kemi Nitën dhe shpresoj të jetë një mbrëmje e bukur për gjithë ju të cilët preferoni muzikën klasike. Nita, ishte shumë kënaqësi që të kishim në studio. Shpresojmë tani të të kemi pak më shpesh, meqense pas ke shumë gjëra për të folur dhe për të ndarë me gjithë ne, të presim më njëherë pas pjesëmarrjes në festivalin ndërkombëtar që potencohet që do të mbahet në Prishtinë dhe për gjitha planet tjera që kemi plan të realizosh deri në fund vit. Ishte shumë kënaqësi realisht, gjithmonë sjell energji shumë pozitive. Dhe kam kënaqësinë dhe nderin që të njoh. Faleminderit Flora, gjithashtu edhe un kam kënaqësinë dhe nderin që të njoh edhe të uroj shumë suksese në emisionin tënd. Faleminderit. Gjithashtu faleminderit. Miqdashur, këtu e përmbyllim këtë pjesë të parë, kishim Nitën, folëm për koncertin e saj recital që do të mbahet më datë 16 ditën e mërkurë në orën 20 në Galerinë Nacionale në sallën Kamertale. Pra, po bëj edhe unë një ftesë për gjithë ju të cilët keni dëshirë që të kaloni një mbrëmje të bukur pianoje së bashku me Nitën. Ne këtu do të ndjekim pak minuta marketing, ndajemi shumë shkurt për të rikthyer sërish në studio sepse kemi kronika shumë interesante, të cilat do keni rastin që ti ndjekim së bashku. Qëndroni me ne, mos u largoni nga ekrani televizionit 21.